Në mjediset e bibliotekës publike Marin Barleti u prezantua libri Shqip me autor Aristotel Spiro. Shqip është një libër me sprova studimore që trajton zhvillimin e gjuhës shqipe pas viteve 90 në shekullin e 20, problemet e gjuhës standarde, si dhe çështjet e modernizimit të sistemit shkrimor të shqipes. Diskutimi për gjuhën nuk duhet të jetë një diskutim i thatë që nuk ka të bëjë me shoqërinë në të cilën jetojmë, por është një diskutim për të kuptuar se si funksionojmë ne si njerëz, se si funksionojmë ne si qenie të një shoqërie dhe se si mund ta përmirësojmë mendimin edhe komunikimin. Autori Spiro ndalë dhe tek zhvillimet që po ndodhin në gjuhën shqipe. Ai theksoi se shoqëria duhet të evidentojë dhe ta vënë në duke anët më të mira të gjuhës. Gjuha shqipe përjeton një dinamizëm të jashtëzakonshëm, sepse ndryshime të mëdha shoqërore kanë ndodhur e po ndodhin, edhe ligjërimi është në fazën e tij më demokratike, edhe njerëzit janë të lirë për të shprehur, është rritur komunikimi me qytetërimet e tjera, me gjuhët e tjera, edhe në gjithë këtë ndërveprim, ajo që është më e rëndësishme është që shoqëria shqiptare nëpërmjet vlerave të saj që duhet të shfaqë, do të evidentojë, do të bërë në dukje edhe anët më të mira shprehëse të gjuhës shqipe. Pjesë e këtij aktiviteti ishte dhe prezantimi i fjalorëve të mallë të gjuhës shqipe, një arritje e re e leksikografisë shqiptare, si dhe standardi muzikës shqiptare që u prezantua nga profesor Çamil Xherezi.